KLP emëron drejtuesen e FBI-së shqiptare Aida Hajnaj në krye të BKH-s. Me vota unanime, Këshilli I Lartë I Prokurorisë emëroi ditën e sotme Aida Hajnaj si drejtuese të byrosë kombëtare të hetimit, e njohur ndryshe si FBI-a shqiptare. Në këtë mënyrë, zv.drejtoresha e Policisë së Shtetit merr drejtimin e BKH-s. U deshën 8 muaj hetime që prokuroria e posaçme SPAK të përzgjidhte Hajnan për ta dërguar më tej emrin e saj në KLP. Kjo pasi SPAK konkludoi se kandidatët e tjerë Artur Beu, Ervin Hodaj dhe Idajet Faskaj nuk I plotësonin kriteret.